Të ndëruar vëllezër që pranish në këtë xhami, unë do t'i kthena një fartemës që me harët kemi fol për Jusufin alayhis salam. Kena bëjë disa legjërata, pastaj pak më ndërprej për disa shkaqe, sërish i kthehemi mbi historinë e Jusufit alayhis salam. Tema e radhës do t'i llohet Jusufi dhe preferenca mes fëmijëve. Jusufi alayhis salam dhe preferenca mes fëmijëve. Preferosh disa fëmijë nga të tjerët që Allah t'i ka dhuru e të mos i trajtosh në mënyrë të barabartë gjithë, apo bëndë një dalim, dikan e do më shumë se tjetërin, apo dikan e favorizon më shumë se tjetërin, shumicën e rasteve kjo shkakton armiqësi, urrejtje, inati, xhelozi dhe e prish lidhjen vëllazërore mes tyre. Madje një prej thuajse, një prej shkaqeve që detyruan për mja bat komplotin dhe kurthin Jusufit alayhis salam ishte sipas këtyre, kinë se baba i tyre e dallon të Jusufin prej djemve tjerë. Edhe ata duke u nisur nga kjo piknisje, ata filluan me pas paragjykime të këqija deri sa arritën t'i banë edhe hile edhe kurthe. Si do qoftë, shkaku i preferencës, fëmijët e tjerë nuk mujnë me kuptu as me perceptu. Nëse ti mënosh dhe një djallë e dalon prej vajzës, apo dhe një djallë prej djallit tjetër, a tjetëri nuk mundet me kuptu këtë ndarje, edhe pse ndosht të në disa raste, ka dhe një arsye dhe shkat që du të me dalon. Do të flasim na, ndërës, se kur lejo dhe njerë me vequa po me dalu për tjere, për shemëm, është i verbër, njënit për tyre, ata afor ma afor, ata përfëqafor ma shumë, ati shprejnë dashuri dhe në shmeri ma shumë se të tjerë, ma djenë ndoshta edhe jepë, tolla ma shumë, apo është i sëmur, apo do të regojmi në dhijim. Andaj fëmija nuk mund me kuptu me perceptu pse e dalon. Ata kanë me luftu qatë vla që baba shumë e preferon. Madje, kjo armiqësi mund me shfaq edhe deri të i kalon këtë kufinin dhe babën e urejnë. Jo se vetëm atë fëmijën vlajnë, po fillon me pas urejtje dhe i natë armiqësi edhe ndaj babës apo nën koftë, kush e banat dalimin. E diçka e këtij, këra me pa konkretisht tek historia Jusufit alayhis salam, me vllazët e tij. Edhe do të flasim mbi rancinë e barazijës mes fëmijëve, format e preferencës dhe rreziku dhe pasojat e saj. Historia Jusufit alayhis salam me vllazët e tij. Allahu xhaleshanu xhalla xhelalu na flet në Kur'an mbi vllazët e Jusufit alayhis salam dhe reagimin e tyre kur pranë se Jusufi alayhis salam ishte i preferuar dhe i dalluar ka hana e babas ma shumë se këta. Andaj Allahu e ka regjistru këta duke thonë, idh kalu le Jusufi wa e khuhu e habbu ila e bina, min hu e nahën usbetun, inna e bana le fi dalali mubin. Vlezit e Jusufit patën thonë, Jusufi dhe vlajvet, Bunjamini, janë më të dashur se ne për babën tonë. Baba ma shumë beton Jusufin dhe atë vlajnë e vogël Bunjaminin se neve. Ndërko që ne jemi një grup kogje i ma, kogje do vlazni shumë, këto dy për dalon. Baba jonë me të vërtet o të gabu të rash, është me një humbje të qartë. Vazhdon, u këtulu Jusufa e u trihu ardën jëkhluk lëkum vajhu e bikum o të kunu min ba'dihi kaumën salihin. E pas e vretën këta një dy nuk pretën minjer vendosën me boni far kurve. Shka than? Minjer than vrit në Jusufin ose braktisne në dë një vend të largët hudhne e pas taj baba juaj do të kthejt nga ju pas kësaj do të bojmë njërës më të gashë dhe më të mirë për babën. Njëni për këtyre e mendoj këtë ide,
Tha s'ka rrugdale, baba nuk na don, ma shumë beta një Jusufin atë voglen, s'na ka metë rrugdale. E mytë një Jusufin, nëse jo, e morë me më shefë me dikun lërgë e hefëme, e atëra shka, atëra baba jonë metë me neve, s'ka rrugdale, opcion alternativ, ka më na desh neve, e na këna më konë më dashur, më të mirë për babën. E njëre për tyre tha, mos e vret në Jusufin, ishte ma i dhimshëm. Do shta nuk mund të emi luftu, nuk mund të emi ndërprej krejtësisht, moni më se bani, se vla e kemi, po të pak të në që ka mujti me ragu, me të regu dhimshëmëri, ndaj vla e të vetë Jusufit tha, e, mos e vret në Jusufin, por hitni në fund të dë një pusi, hodhë me dë një pus bunar, do të mërë në një karavan, që kalon për athi, kështu, ndorësa aj që e merë, ka me bo dhe një, diçka ma mirë se na, do kene përdojnë një farë, lecimi apo me zbut, situatën, vetëm e vetëm, që Jusufin mos me mbyt. Jusufi a.s. daloj nga vlezrit e ti, edhe ishte i mprejt, edhe hijen fizike, ishte i bukur, i heshëm. A më ka qenë dhe me një prejt, nuk shkon me i nati. Disa mësus, prej këtë zonë s'ke i donë, për t'i kanë e do ma shumë, sa është ma aktiv, ja bënd e tira, është prezent në gjatë mësimi që trajtonë mësusi, apo arsindari, ka sjedhe, ka disciplin, tregon dëshmëshmëri, respekt, normal se mësusi, ka me vequ dhe ka me dalun, edhe ka hak, jo që të bo, pa drecësi, e Jusufi u dalon të, prej vlazëve të vetë, ishte i mprejt, edhe ishte i bukur, a, i jeshin fizike. Baba e ti, Jakupi a.s. e kishte vërejt, diçka të këtil, të këdjali më i vogël. Ishte fiksu të kryja babës e që kjo po veqohet, po dalohet. Për këta i të regon një farë për kushtimi dhe për kujdesi më të madhë në Jusufi se të tjerve. E në fakt, për kushtimi, dashuria dhe për kujdesja ishte për të gjithë gjemët e ti. Këta ma shumë të e gjejmë dhe e shpalosim, ma smirti, fjallë të Allahët ku thotë, Jusufi dhe vlaj ti janë më të dashur se ne për babën tonë. Edhe Allah e ka regjistru këtë opinion mendin që kam posë vazhdim se me të vërtet, baba ma shumë këto dipe dhe në Jusufin dhe Bunjaminin. Këna me të rëgu dhe shkakum se ka deshtë. Asyje, justifikohet, jo vetëm kështë të thjeshtë, e duk të qërtë, du mi bo pa drejtësi dhe zullum, jo. Ata nuk e muon faktin se baba i donte, por ishen kunder dalimi dhe preferencës që baba i tyre e bënte për Jusufin a.s. E Allah i madhruar të regoj një kujdes më të madhë për profetet dhe të dërguarit e ti. Dhe Jusufin a.s. ishte njëri për tyre. Baba Jusufit a.s., Jakupi a.s., daloj të këdjali ti cilësi dhe virtytet të ralla. Gjdo babë nuk dalon fëmijët, në esenës, parimisht. Mirë po, ku ta verenë se të njoni, shkonë rrugës ma, rrugës hajrit, i ndëgjushëm, i vjen shpime ko, delë për shpiz vetë me lene prinderve, të regonë si edhe dhe moral rrethin ku jetonë, ndërsa i tjetëri, shonë, ofendonë, si edhe probleme, nuk e respektonë nonën babën, vjenë vakte pa vakte në shtëpi, normal, se baba e shikonë me një sy më ndryshe, jo që në shkollonë, jo që në dëshkonë, mirë po dhërejet aja për kushtimi ndaj ati tjetërit. Edhe baba e dhërejetit tek Jusufi, disa cilësi dhe virtytet të ralla, të cëtë nuk gjendëshin tek vlazët e tjerë. Veç kësaj nana Jusufit a.s. dhe Benjaminit, në gjënë me vëmendje, edhe kjo është një prej shkaqeve, pse baba e ka dalu, se nana Jusufit edhe Benjaminit kishte vdekur gjë e cila shtonte të dashurin dhe përkujdesin e Jakupit për të dy. Andaj vlazët tjerë ishen me nanën e tjetër. E normal baba i dhime se këto fëmijë të dy prej gruës tjetër, i ka ndru jetë. Nana gruja që ka orë tjetër, nana këtive fëmijëve, sa do që mundohet, nuk kujdes, me pas përkushtim,
Edhe ndaj fëmijëve këtyre dyve, po më shumë kujdese për fëmijët e vet. Edhe baba normal e ndjen një farë obligim pak më tepër, më të madhe, që kushtoje kujdes edhe vëmendje ndaj këtyre dyve. Andrën që ka po Jusuf e selam dhe që ka rëfe babës vet, e përforcon kanë intuitën atë larpamësien e Jakubit e selam për një të armë më të ndritur të Jusufit a.s. Kështu e ka thamë djetare Elusi në librin të fësirit Kuran Ruhulil Maani. Nja, se nana pas ka vdekë Jusufit, i u ka dhimë. Po dhe Jusufi pja të pregon babës e qëfar andrë ka po? A, normal, kë vetëm se pas ka shirët mira, kë do të dole dhe njëri dëlluar, ma gjithë do të dole dhe për nga merë. Duhet për kushtim, matë plot edhe matë të rësishëm nda Jusufit për e tjerë dhe. Për fëmijët e tjerë, nuk i dhanë të drejtë babës për përkujdesin dhe dëshurin e madhe që djetë e për Jusufin. Në vend se këto fëmijët ani babë, so problem, se pas ke vërejtë të Jusufit diçka karakteristika që se kemi ne, këto jo, nuk ja pranun. Madja ta e para gjukun dhe akuzuan për një ashmëri, a babë, jaman anën Jusufit. Nuk je transparent. E në sens normal, baba nuk oni pa anshëm. Jo baba, se të cilë njëherë, ndo një duhet me demonstru i pa anshëm dhe qenë. Kur zbar me majtë anë? Normal, mën anë, kur anë pyte që shifat e qartë, e bardha me dzezën, imanin me kufrin, dalaleti me idajetin, dhe kështu më rrallë. Mirë, po në esens, nuk është mirë me majtë anë, se atëre nëse ndollë dhe një kacafitje, të nuk i drejtë. Ja mën dy kone anëm se simpatizon, pse e donë. Edhe si të maskohën tonë bashkore, të pak të janë në shoqëri që mund është me gjithë personi cilë është i panëshëm. Ja mën anën dikuna. A zë banë me majtonë. Më këni drejtë, korekt, me thonë edhe hakin. Në vend që ata ta donin dhe të përkujdesen për të, ata filluan të trajtojnë me ashpërsi e urenin dhe ishin gjelos fëmi tjerë, babën edhe Jusufin a.s. Allah i kishte fshehur Jusuf a.s. me një të armë të ndritur. A, janë disa gjona që Allah i pregadit. Dhe jam shef disa të mira, disa njerë dhe, mi pa disa gutën. Qo të ndodhë në mua? Unë jam i drejt, jap hakin, tjerë bojnë zullum, bojnë padrëci, mshkelin, pse kështu po vazhdojnë? A i që banë sabër, selamet. Në fund, kime pas e funi të konë të mirëve. Së kërë që ndonë me Jusufin, shka si ka mba, mirë për ka pasabër, fond del faqebar Jusufi këtë tjerë, ha, këtë tjerë vetëm si koritën. Andaj Allahu kishte fshirë për Jusufin a.s. një të armët të ndritur, bitë të cilën nuk din gjë, as Jusufi, as baba ti, Allah e dhe mas miti, nuk e ka shfaq, as se ka shpalos, as babas, as Jusufit. Andrën që e ka po Jusufi a.s. Këtë andrën ju e din e ke, historinë bësa që e këtë ndëgju, prea gjallarëve të shumë, në për desa, ligjerate, e në për khutbe, në për libra, andra që e ka po Jusufin a.s. ishte një sinjal i largët për të armën e ti. Jakupi a.s. duke ditur natyrën e vlazërve të Jusufit, urejtjen dhe gjelozin, që a kishte pështuar zemrat, e ordroj Jusufin që të mboj fshet këtë andrën. Se e patregu Jusufi babës, o babë, e kam po një andrë. Nimë dhe dyje, ana dhe dili janë të mbosejgjde, janë të mbërhull. Për nga mërë të allot, din me dyshifru disa gjana. Edhe ka kuptu se kjo nukon gjalli thjesht. Edhe duke dit anën qenër se këto tjerë për gjëllëzojnë, edhe mos nga po mja të rëgu. Edhe këto është mirë, monin men, nuk është mirë gjdose me të rëgu. Nga njerë është mirë me mshef. Nga friga se gjëllëzojnë dykush. E gjëlezia është e rezikshëm. Ndo është aty kështë me nësuj syri keqë. Dhe një nuk është mi me të gujtë dhe se im shekë. Sidomos nëse ditë personë apo familje që gjëlezojnë, apo që kanë syri në keqë. Edhe im shekë, nuk e të rëbënë. Edhe është rasti, në do të rëgujnë apër Jusufin e Islam, nëse da Allah Gjereshanu, ligjerata apo seriale të ligjeratave të Jusufit. Se si baba vetë në fundë kërë ka thonë, për së dyti kërë kanë shku me marë malë, me blejat ushqim, nëse i pat kaplua jo fatësira ekonomike, s'ka pas asë me hangë, asë me pi, ju tha, o djemë, shkoni, mirë po më shkoni me një anë, se të zi që ka përderdhët,
mos ju marrë në sy dikush. A? Do të tregojmë edhe këtu me emër të Allahut se si duhet mi rujt fëmijët nga msyshi, nga syni keq. Edhe këto shenja që i ka ponë ndër, baba e tha më shef, o Jusuf mësa të rego, se nësa të regon të vlazërve, urejtja këj, gjëlezia, smira, alo ma shumë shto. A, a, ma shpet. Ta kishka, baba e do ma shumë Jusufin, po kishka të po kjenë ndër, kishka më bëdë një njërë, dhe një mbret, apo kuj diqka, edhe nga gjëlezia, e sakaton. Jusuf e selam ka vuajtur shumë për shak të gjithashurijës. Fillimisht vuajtja nga vllazët e tij të cilët deshën ta eliminojnë fizikisht, por në fund e hodhën me një pust në shkretir, kurse erën e dytë po për shkak të dashurisë u burgos për disa vite. Ju e dini edhe këtë rast, dashuria atë sa është e bukur, është e këndshme. Mënen, bukuria se shumica njerëzve, ah zot, pse s'ma ki bërë rëst jam i bukur jeshëm, t'jam manë e kenune. Pse s'ma ke instalu? Bukuria që është e mirë është edhe keqe. Po, dëshuria atë sa është e bukur dhe kanëshme, është edhe dhimshme. Ajo është e verbër dhe është bërshkak i shumë problemeve që kanë arritur dhe në vrasje. Për shumë sa njerëzi bukurin nuk e manifestojnë si falendrin mirë njojnë dhe Allahot, ajo bukurie në keqë përdorë. Edhe shkonë zënë femna. A, më ka dhënë Allah, këtë po më këshirin muë, gjina milon kështone, a, sa ka milon. Këj keqë përdorë bukurin Allah, vërë më dhënë, elhamdullat, zëtë gjithon bukuri, e, sa ma shumë e falë namaz, sa ma shumë e dhënë sadaka, sa ma shumë e agjeru, e me lëtë zukuran, e me bo shukur, falendrim Allah që më gjithon, me kinë salu këtë bukurin, këj qka e keqë përdorë me vajzat të uj, edhe abuzon. E normal kjo botë, dënim dhe ndëshkim kjo bukuri për ata. Në fund, Allah e mbrojti Jusufin a.s. nga e keqa dhe është problemi për durimin dhe dëvëqmorin që e tregoj për Allah unë gjeleshanu. Ju e dini se më burka inë se për bukurijës, e nuk delë prej bukurijës nga burki. Nga burki delë për shak të dëvëqmorijës. A i një mbërë për bukurijë. Sa ja gruja ati minisit u vërsul mas Jusufit. Kure pa qëfari bukurija shë më në kenë, nuk kishtë rukdole, vetëm se thëke, une me këta, do të bime ba punë të fleqt. Zina, bukurija. Edhe ma, edhe në pipi për shkurti, deri sa në fund e shpalosi, kush se ke gruja përmet do të me bazina, mi po i vind të marë e brujt vetë ministrit, se me marë vesh lagja dhe ketë vejnë shteti, gruja e ministrit, ministerka, qka ka shlu zemët mas një punëtorit thjesht. Edhe qka e banën dyqysh me futë në burg. Bukuria qka e futë në burg. E qka e nxerin nga burgi? Devoqëmëria. E nxerin nga burgu. Periudhën, kër ju shpalë, Muhammedit a.s. Surja Jusuf, djetari njërë se të kutubi Allah e më shëroft, e ka qujtur periuda kritike. Ma djetë disa djetarë bashkë të regojnë se këtë periud i padmërujit Khatijja edhe Ebu Talipi. Futje, sfida, a, probleme, balafacime, ja zbriti Allah si dhurat këtë surja i gushlim, sabrëllëk. Mja bo me dhja, oj, Muhammed, nuk ja si pare, si fundit. Par para ty, këshirë Jusufi, në gjoje, edhe kër ka le dhupe nga mërë Allah të qënë Jusuf, qëfar vujtje ka posë Jusufi? Kjo jep në gushlim të vje, tjep sabër. A, pëse mua në kune? Po pas ka posë vlasët e mi më shumë se une. E na, jora se që është bëhet dhe njerë, legjitim me shku në gushlim e sabërlet, kër në rënë një të guna, i të regu, a, qëka të ka ndruje djali? Po filonit, 2000 për njerë. Po filonit, këtë familën deshje, kështë që i letësot atina. E Allah u gjereshanën këtë sure e patë zbrit, kur ka posë vujtje dhe persekutimet mëja Resulullah nga anë e mushrikve. Andaj, si të kutubi pas ka qytur periuda kritike. Kjo periud shtrijet që pas bojkotit që e ka mba me kasët muslimanve. Të kutim, e pa të mbojkotu as aje mi dhanë, e as pije, sa që Resulullah ka angër gjithë. Në kina sa dush më angër, në nuk e falendrojnë Allah, sa ba, nuk ka besoj të rejës dhe sofer shpinë e muslimanve e voje, e qaj, e djath, e zdeng, e loj, e ndoshtë e ullin, kreti kanë,
e kanë bojkotuar Resulullahin alayhis salam. Pejgamberi Allah, njëri më i mirë në tokës. Mirë po, dynjaja nuk ka lezet, edhe nuk ka sens, kuptim, përdesa nuk ka kësi vujtje, nuk ka kësi bojkotime. Atëre merat atë shijen jetesa këtë dynjo. E pejgamberi Allah këta e pat pas këtë periudhë në atë mërveshën që kanë pas mërveshën e parë e Aqabes dhe në mërveshën e dytë bojkotimin, këtë bojkotim ka zbit kjo sure. Gjëtëse periude, kështretimet, torturat, lufta kundre profetet a.s. dhe muslimanve kishen arritur kulmin. Ata që vuanin mësë shumë të ishin musliman e dobet dhe ata të cëtë nuk ishin përkraje. Atmosfera duke shumë e rënduar dhe musliman pysin shpesher. Ato të përfundon një ditë këto vujtje. Ja Rasulullah, kalë me morë furbe këto bre. Kështretimeve, zullombre, birë dhe gjokit musliman dhe shumë se ta shka të këndodhë dhe zëtë të qovë në Siri, qovë në Irak, qovë në Palestinë, ku të shkojsh, vujtje, lufta, dherë dhe gjakit, shtype, persekutime, kështu thëshën edhe sahabët. A do të përfundon një ditë këto vujtje, ku do të vindime Allahu Gjeleshanu? Gjëtë kse periudhe Allah i shpalli Muhammedit a.s. disa sure, me qëllën që t'ja zbu, që t'ja hap, që t'ju hap zemër muslimanve dhe t'i pregadis për rëzit që qka e rethëkojnë. Në këto sure ishin surja Yunus, Surët të Enam, Surët të Hud, Hijr dhe Surja Jusuf. E përmenë se të kutubi në libën fi dhilali Kuran, në nëhijen e Kurani. Disa loje barazije mes fëmijëve. Tash në kjo gjarja, një gjarja vogël, këna me nëzirë norma dhe dispozita. Në do të vazhdojnë me nëgjarën, halo, po do të nëmë pikrisht të që kjo dalimi, apo dhe disa loje barazije mes fëmijëve. Një, barazia në puthje të fëmijëve. Transmeton Enesi radiallahu anhu se një burr ishte ulur me Rasulullahin alayhisatu sallam. Dhe në një moment vjen një djalë i vogël, të cilën burri e mori, ky njeri burri e mori për vete, e puthi dhe uli në pranë fëmijën e vet. Më pas vjen vajza e tij, të cilën ai e mori e uli për mbri. Ndërsa Muhammed e Selam, kër e vërejti, këtë situat, ndërhyri dhe tha, nuk i trajtove në mënyrë të barabarë. Këtë hadithë të transmiton Imam Bejhakiju në Shu'bul Iman, hadithi 8700. Këve, djallë, vajzë. Këta e puthe, a vajzën dhe të në të afrove. E për Muhammed Allah, kër e shetë një gabim, nuk heshtë, nuk heshtë. Lasë është dërguar me ba përmisime dhe korrigjime. I tha, nuk i trajtove mirë, i hinë në rhak vajzës. Kshere, o gjo, feja pas ka shku, edhe tek puthja, edhe në puthje të në bo, drejtësi. Po, se puthja demonstron ngroje, nda se ka nevoj dhe thmija tjetër, e ndjen vetën qka, i mangë. Një, dy, mos dëshkimi fëmijës që nuk respekton prindrit. Edhe kjo, nuk ka zgjedhje me rreth fëmijën nëse nuk dëgjon. Fare, kjo hiç, ta duhet me largu. Nuk është transmetuar asnjë hadith nga i dërguari i Allahut, që tregon se ai ka urdhëruar të ndëshkohet fëmia mos respektuos ose të mohohen të drejta. Jo. Madje ai ka urdhëruar për barazim mes fëmijëve të bindur, qofshin të bindur apo jo. Transmeton Nu'man ibn Bashir, Allah i qoftë i kënaqur me ata, se i dërguari i Allahut ka thënë: i trajtoni fëmijët në mënyrë të barabartë. I trajtoni fëmijët në mënyrë të barabartë. I trajtoni fëmijët në mënyrë të barabartë. Ndodh dhe njerë për ashtim, kër e tepron dhe i kalon kufit, ndodh është ashtet arsyshën baba dhe njerë, e bojkoton fëmijën apo izolon. A, nuk jep nga disa drejta. A, më kjo është stacioni fundit. Në esenës, nuk leot, nuk o zilja. Gjithmonë me buci, i trajton fëmijët. Tre, jo mallkimi i fëmijëve. Of, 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 of. Jo mallkimi i fëmijëve. A kjo është evidente? A? Prezent, sidomos në përshpjet e shqiptarëve. A? E mallkon. A i thoni ju me trujt. Sa baj më zatë? Kuku. Kështë reqëfar nona ka dhim shmëri? Andaj, thot për nga mire allot, mos e mallkoni vetën. Mos e mallkoni fëmijët tuaj. Mos e kërkoni mallkimin në orën që Allah e pranon lutjen tuaj e transmeton Imam Muslimi. Nuk e diti. Me një qasë bëmë vakijoj, inshallah kësho me më zaftë.
asur të na që i përdo në fjallë, ku, ku fjallë matron, da ma banale, ha? Ironike. Si, fjallë matron, da ma kjo është ajë qasë dhe moment ku Allah ja pranën duon, edhe rogë. Fëmija jëtë është. Së më viduron, ha? E qka? Qka bojnë në përfat keqë? Në nësë më viduron, fëmijit i ka shumë, edhe qka? Ajde, din një jashtë rakë se së më viduroj, du me këshirë dhe një film. E për të nëse nuk je gjendje me sakrifiku dhe me investu për fëmijën tanë. Sa ka kje, di qka investan? Ju e din e shka investan? Qarjet, ofendime, fjallë banal, vjedhe, dukurit më të qia. E, du të me bërë sabër na me fëmijë tanë. Katër, jo qdo loj dalimi të dukshëm mes fëmijëve. Këto du të më kujdes, balesh këtë tema, poshtë të temës, nuk është mi me bërë dalimi mes fëmijëve, nuk lejohet, fare. Transmeton, Sir ibn Jahja, se Umar ibn Abdulazizi e ka përqafu një dit një njeri nga djem të ti të cilën dhënë të shumë. Më pas ta i tha, o birjem, pasha Allahun që të dua shumë, mund të daloj nga vlajit qofte me një kafshat të vetën. Kjera dhe një kafshat. Këtë, një flek bukur edhe këti një flek buk jakë. Këti jep një qëgëllat edhe këti qëtë një qëgëllat. Jep dhe dinar edhe këti dhe dinar. Për pas për ashtimeve që do t'i cekmi. A është do më doshëm edhe barazia në dhurat. Tek fëmijet. Transmeton Numan bin Beshiri, thot se baba ti ka shku tek Resulullah alisam dhe i ka thonë, unë i dhurova gjallit tim një sklav. Për nga mire Allah të pyti, a të gjithë fëmijve u ke dhenë një dhurat të tilë? Baba ju përgjith tha, jo. A të erë tha, mere sërish dhuratën gjallit tanë. Si kur ka desh me lën shenë, a, edhe ullëzim, se duhet me qenë edhe në dhurat hedije i barabartë. Kështu barazia në dhurat dhe dhënje është diçka e kërkuar si pas hadithet të Resulullajt a.s. Por djetarët dhe juristët musliman kanë mendime të ndryshme në bifaktin nëse barazia është obligative apo diçka pëlqyër. Epse autorit thëtë si pas mendimit tim, barazia në dhurat është obligative, nuk është mustahab e preferuar. Vetëm kështu arrijet drejtësia për të cilën e ka urdhëruar Allahu dhe i dërguar i tij. Aq të holla sa jep djalit, duhesh të jepsh edhe vajzës. Pasi fjala fëmijë vlen si për djalin, ashtu edhe për vajzën. Kush e dëgjon? Ngjarët Jusuf alayhis salam e merr vesh se do të më qeni drejt, se për ndryshe në një rrin kurthët, ilët, dredhinët, të lashët në familje. Por nëse dallimi bëhet për një arsye tjetër, përveç dashurisë dhe lidhjes, ndryshon çështja. Jo në dashuri, jo në lidhje, ajo ndryshon. Në librin El Mughni, Ibn Qudam është një jurist i mëdhepit Hanbali thotë, nëse prindit e trajtojnë ndryshe njërin nga fëmijët për arsye të pranueshme, kjo lejohet. Për shembull, nëse është i verbër dhe i sëmurë, ose nëse është student, 3 fëmijë ki, njëri është i verbër çor, 2 janë të mirë. Ky vrapin e dallon pa. E për çfarë më shumë? Ha? Shprejnë dhëmshmëri ma shumë. E merë në zirë shëtit e ma shumë se tjerë. E kështu më ra. Apo është i smunë, ka dhe një smunë dhe të vazhdu shumë. Apo, o student, ka nevoj ma shumë, pa akë mi dhanë. Këtu hinë edhe forma tjetër, ku njeri nga fëmijët privot dhe ndëshkohet nga shpenzimet ditore, për shkak se i shpenzon në haram e tjerë. Vetëm Imam Mahmeti e lejon një djallin të tjilë, ndërsa djetar tjerë fare nuk lejojnë. Gjithsesi, si pas meje, thot autori, drejtësia dhe barazia është më i mirë. Nëse prindit janë të detyruar ta diferenzojnë njërin nga fëmijët, është më mirë që fëmijët e tjerë të vijë në djeni mbi shkakun, mbi bamë dije. O djalë, jam të dhënë më shumë, shkolla është. Vazhdon fakultetin, ti ke vetë në 8 vjeçare, vetëm fillore. Kur thua se më shku, çka po duan tyje? Ti duhet më shumë. E duhet më vesh pak. E kështu me radhë, ja tregon shkakun, te se të largosh këtë ato paraxhikime që mund mjaft. Kjo bëhet me qëllim që të mos u jap shans atyre ta paraxhikojnë, të mendojnë negativisht dhe të xhelizojnë dhe inati çprej ndaj vllajt. Transmeton Amr ibn Asi se i dërguar Allahu ka thonë, njerëzit e drejtë do të jenë mbi poduim, apo si thonë ajo, mimbere prej dritë nuri në të djathtën e vet. E Allahu xhaleshanu do të ti gradoje edhe i privilegjon këto nga të tjerët, njerëzit të tillë që janë dhe zbatojnë drejtësinë dhe vendimet e marra në familje edhe në çdo sa që kanë përgjegjësi.
Ajë që është i drejt. Pas ka, që ka privileq, tek Allahu Gjeleshau në bitë të tjera. Se i drejt me familje, i drejt me shok, i drejt me kolegë, i drejt me punëtor, i drejt me punën që punën, nuk ban hile me askan. E kjo është shumë e vështirë, kjo mu manifestu kohën tonë bashkore. Formët e dallimit, si dallon? Një, shembull të kasjerë, mes vajzëve dhe djemve, dhe kjo bët, duke bërë dallimin emocional, me prekje, përkdhelje, përqafim dhe dialog. Kini djallë dhe një qikë, djallin e përkdhel, qikë e një. Djallin bën dialog, mu abet ma shumë, me vajzë një. Gjallin e pudh, dyherë, treherë, ta minze e pudh njëherë. Kjo është dallim. Forma qeter e dyta, mes djemve dhe djemve. Kjo duke bërë dallim në qeshet materiale, shërbime, leje për të dalë. Po, jep 100 dinar, këti 50. Ti dil lirisht, shkote shokë, dil që të të, këti në fare. Kjo është dallim. Që nuk të johë, tre, mes vajzave dhe vajzave, Allah i dikane ka pekatu me vajza. Sko djem, mirë po, ingrat e petë bandalim, në shpërndonjën e roleve, kompetencave dhe përgjësijeve. Po, si dal jashtë, ty t'i apqeqat ti, të dhoma ime, t'i askusht, t'i fare vajzës qeter. Po, po, ti rrumë parët, kësa ja, nuk është mirë. Nuk ka mirë fare. Modele për llojet e dallimit. Tash modelet. Rasti i parë. Një djalë i vetëm mes disa vajzave. Për shembull e kam, ndoshta e kam unë sprov, tre vajza një djalë. Apo një djalë i vetëm në mes disa vajzave. Si bëhet forma e dallimit? Interesi që ja kushton djalit dhuratat kur nuk e dëgjon fjalën jo. Dë, një vajzë vetme mes disa djemve. Si bëhet forma e dallimit? Interesin, dhuratat, nuk dëgjon fjalën jo. E lip, ti si thukur njerë jo. Sban, tre, një vajzë vetme, një vajzë ki. Forma e dallimit preferohet nga babi që gjë që e cila shakton gjelozinë e nonës. E, babë ma shumë nona ja. Hasban, munoja edhe nanës mja mu shmenën, si ku që përshpreju në dhimshmëri, dëshuri, përkdhelje, afrim, edhe të oj gruje. Jo baba e preferon nana jo, sa shmirë. Pse do mos për thamë baba e te pronë, jo që nana nuk e donë, po baba e te pronë shumë. Nana e për haki që shdutë, kjo e lasgron shumë. Kjo nuk është mirë. Katër, rasti një djali vetëm, forma dallimit preferon nga nana gjë cila shakton gjelozinë e babës. E kundër ta ki, pëse, nona, gjinje femërore, një gjallë e katash ma shumë. Rasti 5, gjallë i ma. O, të na kjo, te, për është evidente. Forma dallimit e thërasin babën me emrën e ti. Tre gjemë, maj madhi Abdullah, Selman, Reshat. Baba e Abdullahit. A, baba Abdullahit e ka rogën e madhe. A, baba Abdullahit në kathirë. Pësa nuk ka baba Selmoni ta, a nuk ka baba Reshati ta. Edhe kjo është, shka, bandavim dhe preferencë dhe të tjerve. Gjasht, gjalli vogël, e kjo, sugari, mos mangut sugarim, se luft, ani luft, kikëshërë, altiqes, po, forma dallimit, i lastuar dhe gjithmonë e gjene prejë, e lasdron. Këta, kësë janë tu, ti sugari, ti të jasni kjenë, a, ti të qebja jene, ti të shtrati jene, këta më prejnë, qërtë për si shonë, të funi derës. Kjo është dhe kjo është dalim, rasi shtatë, gjalli mesëm, forma dalimit, djeti shpërfi i lurë. Pasojat e dalimit mes fëmive, rëzici, normal se ka pasoja, urejtja dhe inati mes fëmive, gjelozia dhe smira, urejnë prindrit, nuk mërë pjesë në udhimet e familjes, agresiv ndaj fëmijëve të privilegjuar tek prindrit ose vjedhja e sendeve të tyre e urren bashortën dhe fëmijët kur rriten dhe mund të privilegjoj disa nga fëmijët e tij kur të bëhet prind. Po. Normal. E don, pasojë fëmijën e ditë
ja vjedh parët babës, edhe kjo ka ndodhë. Tash, duke lexu këta, mu kujtojshin. Edhe ka ndodhë kjo njëtën, njëtën e përditshme. E ka vërejt njën e për fëmijëve se baba shumë e donë, ki nga i nati, ja ka vjedh parët babës. Kërëzu baba, parët s'janë. E një dy ditë, s'ka të mujtë me zbulu, a i ka shku të shok i vetë. Mas disa ditëve, e për s'ka të regu, për pasi që është këtit e shpia, edhe është qëtësu situata, pas taj nëme e ka zbulu për djallin. I ka thonë, pse bane? Kush më shtroj? Dhe nuk ushi? Apo? Kush ka shti? A ki lakmu di shka, s'ki pas, s'ki vjetë pare? Jo, thjeshtë e nanë. Dhe Allah s'disër, ndi ke i nanë ti baba, e përmen ka ta, ta e dëlloke, edhe shka? Edhe së ndurova, kam jam marë parët, e kur ta shonë nëjësën saba, më shkoj ke menjë, kur jam kohën jashtë, më notë ta baba me nëzirë, me shtinë dorën në gjepë, dhe me dhënë pare, majtës, s'ka pare. Edhe kështu, aj, u ka shfri. Shere, për ta ndohë kjo. Këta, kur e lezojshë, më kujtoj, kësa më ka të regu dikush, nga fëqinjët. Uzim edukativ, ilaq, recet, po e praktikuve, mesajët për osisë e fesë, këme pas jetë komode, të rahatë, qëmë qekë, familja. Për ndryshe, këme pas gjithë mund shka, këme pas ararki, këme pas shpërfidhë në familje. Për ndryshe, duhet të bëjnë shumë kujdes, përsa i përket privilegjimit dhe dalimit të disa familjeve nga të tjerët. Nuk ka përse të përqëndrot e gjithë familja të njëri familjë. Për arsye se është i dalluar në shkollë, apo është më i zgjuar, është më i bukur, apo është më edukat. Diçka e tillë shkakton pakënaqësi, xhelozi dhe urrëtie mes vëllezërve. Disa prindër janë të detyruar ta privilegjojnë njërin nga fëmijët, për shkak se është i paralizuar, i smur, është më i vogël, është më i varfër nga të gjithë vëllezërit e pasur, ose nga se është në emigrim, gërbet, kurse vëllezërit në shtëpi. Në një rast të tillë, prindërit duan t'u shpjegojnë fëmijëve të tjerë shkakun pse njëri nga fëmijët është më i privilegjuar. Ja për me dije. Sa dhe pse e din ai, tjetër do meni nga goja jote. Për na dhime. Kjo është fukara. Rrugën e ka të parë. Shërë ju, mashallah, ju keni duqana, keni kompanije, keni pasuri, keni të ardhra. Për këta për thiri ma shpesh në drejk. Për këta për mënuna diqa nga rruga mi dhonë. Nësosh kjo në pytje. Apo, vjena për gërbetit. A ishte darë, ke merë, gërbet një njërë, që 3-4 vjetë s'ka se ka pa nonën, babën, ju përna shifë një, përna mërë në telefon, afë në keni, është mirë mja të regu, dhe i sa t'i zbutët, zemra. Gjithashtu, u duhet thënë se, kjo nuk do të thotë se fëmijet e tjerë nuk kanë nësi, ja bërë me dhije, jo që t'i skipesht e une, e vlad, nuk mujmë i dalu juve, po vetëm se për kësi, shkaqe dhe raste. E gjithë kjo bot me qëllim që të shmangë gjelozia, urrëtia dhe të pritet rruga shejtanit. Në një nan o pyt, kër është pytur, që e që shka, si menaxhon, apo nana e dhimshme dhe drejt hakikat, si i trajton gjithë fëmijet. Kër është pyt një nan, cilët nga fëmi i do mësë shumëti, ka thonë, ajo është përgjith, të voglin e du, dhe sa të rritët. Ata që mungon e du, dhe sa të kthejë të shpia dhe të sëmurin, dhe sa të qërohë. Se cilët si pas pozitës, andaj kërë kam veti blikajimin, cilë është ma mirë, a uj, a ushimi, ka thonë varë si shpi personit, nëse ka nevoj për uj, i torë, uj është ma nevoj, është ma mirë tash këtë rast, ka nevoj për ngronja me konsumu, ushimi është edhe këtu. Në varësisht, si pas situatës, për ndryshe, edhe pa buksrijet, edhe pa ujë nuk rifët, edhe pa ftoft nuk rijet, edhe pa dzet nuk rijet, fmi ki fmi jaj, pa që është mund, më shumë të regon dhimë shmëri. Për fundim, privilegjimi dhe dalimi mes fëmive në dhurat dhe komunikim, shkakton urejtje dhe gjelozit të këfëmijit të tjerë. Njësje dhe tjith i prish lidet vlazdrore me styre, me sa duket, ajo që ndezi fitilin urejtjes, gjelozis, dhe komplotit, hiles në zemrët e vlezrëve të Jusufit ishte prikrish privilegjimi i Jusufit a.s. nga i ati Jakub a.s. edhe pse thash, ka pas arsyje se Jusufit ma i mpret ma i zgjut i pa dik nona nësa fëmi tjetë të kish me grun tjetër e su kuj nga frika se nona grun tjetër nuk do të kujdeset për Jusufit pastaj edhe është ka ka qenë e ka fiksu në kokë kuj ka po Jusufi andrën që ka të rëgu babës, normal e ka dalu për tjerëve nga friga që mos për bëjnë dhe një të keqe. E di shka e tjilë shqie qartë në ajetën që e lexova më herët, kuj ka thënë Jusufi, këto vlazi ka thënë, Jusufi dhe vlajve të Bunjamini janë më të dashër se ne,
tek baba jon. Ndërkohë që ne jemi një grup më i madh. Ne na shumë vllazni, baba pedon Jusufin, Bunjaminin, ndërsa neve na ka anashkalu. Baba jon me të vërtet o të gabu trasht. Prindrit duhet të kemë parasysh edhe anën emocionale të fëmijëve dhe të mos i neglizhojnë të drejtat dhe hakat e tyre. Një kujdes i tillë kontribon në barazijën dhe baraspeshën në familje dhe lumturinë tek gjithë individet e saj. Nuk e di nëse prapton kua, vazhdojmë në këtë ngjarje, mi po me titull tjetër. Jusufi alayhis salam dhe aroma e fëmijës. Ngjarjen si blitz e kanë sëgu para juve. Nësa tash, në secë dhën paragraf të ngjarjes, nalmi dhe meditojmë më në mësim. Rastin aroma e fëmijës. Ju dini atë rastin, pasi që u kthim për së dyti herë vllazit e Jusufit alayhis salam. Edhe pastaj më kur më e shpalos Jusufi realitetin se kush është Jusufi, kush është ky, kush janë këto, kur e morën vesh ato. Edhe mas mundi, tha baba që kam i të shtëpijë, është i smund, edhe është qoru, është baba vepër, Jusufi tha, me në këmishën teme, edhe hedhe ka ftyra babës, me lejnë Allah të kam i këfi të pamërit. E këtu do të nëmëni, Jusufi e lesen dhe aroma fëmijës, është pravuar, edhe shkencer është, se gjdo njëri e ka ka një aromë të ndryshme dhe të dalushme nga të tjerët. Se cilë e ka enka specifik. Vetë historia Jakubit a.s. me këmishën e djalit të ti Jusufit a.s. bitë cilën do të lasim ma poshtë e vërtëton diqka këtil. Jakubi a.s. e kuptuaj që djalit ti është akoma gjallë. Edhe pse pat zotë mbinë ma shumë se 20 vite. Kërë ndjeti erën e këmishës të ti. Shumë njerës mendojnë se kanë të pamundur të adalo njëriju në përmet erës. Por prindrit mund të dalojnë erën e fëmijëve, nëse kanë qenë ma afër me ta dhe kanë mirë eduku. Është realitet. No, aja nonë që së shkujdes për fëmijën, e ka dhonë dikuna, e, këshirë ti, kujdeso, normal se aje nuk e ndjenë, ama e nonë që gjithë mund ka qenë afër, e ndjenë aromën e fëmijës vetë, puthje e fëmijës, për qafimi, marje e erë, kanë disa dobi edukative. Dhe përcjellin mesazhe emocionale të rëndësishme. Për këtë do të flasim në rishta në vazhdim. Është interesant, sa më shumë që kanë e vladi me afërsitë e nonës, kjo shkakton shumë gjëra pozitive, sidomos në rast smundje. Nëse vunden në smundje në fëmijë, unë e tham fetarisht, po kur tham fetarisht, deshëm apo s'deshëm, në automatizëm, ka me konfirmu edhe fushata e medicinës. Nëse më anë, për momentin, sërish do të vere koha që ka me korespondu, ka me qenë në harmoni me mendimin e anës fetare. Edhe të regu ka disa raste, në për disa ka bo teste në Amerikë, nëse nuk ka bo në Amerikë, ka po në vendet tjera, që ku e ka nëfru fëmijë në anës sa më afer, kanë gjithë edhe ma shpirtrisht, edhe më të pakëtën, dhimbjet kanë pas më të ulta të fëmijës. Se anës shpirtrore ndikon shumë edhe në smundje. Kipa, për shemët. Kërë thë muë dhe një kush prej neve i smund. Edhe shkoj shumica me vizitu të smundin. Ani vinë familje e madhe. E ljen i falë gjadërim a i smundin. Ho qova, ho ku gjo s'kam, ho ma pak su të dhimë të më lambëla. A, i ndjeni në atin, din me dishifru kodët shpirti me anën familjar. E për ta, për ata, disa nëmë për fatë keqë, që mi zi, i lindin fëmit, edhe ma i dëbojnë apo i qojnë apër të tërkush më kujdis, për kushtim. Jo, jep me masë, qoja mirë po, pjesën dërmuse duhet me qenë sa ma afer e vladit vetë. Për ta do të lasim në vazhdim, për mbledhe dhe dobit edukative të historisë të Jusufit a.s. Kur djemë dhe Jakubit a.s. u këthim për herë të dytë nga Egjipti dhe të reguan se Benjamini kishte vjedhur. Për dini rastin, kur do qenë në shpajsu vetën e vetë, nërsa Jusuf e rësëm, me qëllëm e patë ba, e patë fut në atë thesin, atë tazin e vogën, vetëm e vetëm për me nëllë vlojnë e vetë. Më në men, kema të din të danë, sigur që e banë të tjerëve të abojnë tjetë, këjët. A ba ishe komplote, pili ki komplot pozitiv është. Edhe, këtas dhe ishe shka me thonë, kër e gjithë në atë tazin, edhe ishka i thonë këto, ata i pa thonë, nëse gjithë tazin, kuna kam e gjithë tazin, atë thes, në kena me nëllë. E kër e gjithën, te Bunjamini, dhe këto s'ka me bo,
njëri që është i keq, ka para gjykimit shia, çka i thon? Te ku e gjete? Te Benjamini. Ai më përmend si vllai vet Jusufi, edhe që nuk ish pas vjedh. Apo? Ku ai spedincës me kanë po folin? Po. Dhe kanë më gjetë atë tazin, kanë më mojt peng në Egjipt. Kjo është që të sonë shumë Jakubin e Selam, kërë ndë gjonë. Qëndrimin Jakubit, Allahu e përshkru në Kuran. Duke thonë, u largua për e tyre dhe tha, ja Asefala Jusuf. Ah, i mirë jumë për Jusufin. E ki pa duke shkru e donë, e vladin e vetë. Ah, mirë për e vladin të emë, shumë e kam deshë. Shka u bo me ata, ha? U e bjetë ajme, sytë e babës, ju zbardhen. Duke kajt, ka kajt, ka kajt atë shumë, fillun një zbardh, më jupë e zeza, pre piklimit, dhe ishtë plot zemrima, o të walla anhum, o kale ja Asefa la Jusuf, o e bjetë batë ajnehu, minë el husni, o hu e kedhim. Aju mbyllë vetë vete, dhe filloj me qajt, halët para Allah o Gjeleshanu, subhanë Allah, zot. A e dini pse, edhe ka sëpërvu Allah o Gjeleshanu, Jakubin e Selam. Ka dhe hikmet, urci, ka filozofi, se shume ka desh, Jakubi Jusufin. Edhe manin men, mës gaboni me shlu zemëna për disa gjana, qoft e vlat, qoft pasuri, qoft vetur, qoft shtëpi, qoft dëni post. Aj që shlon dashurit te për ekstreme, Allahu e lidh për ata, edhe ja merë. E kupi shumë kishë pashtu zemër, edhe Allah e spravaj. Ibrahim e lësëram, shumë ka shlu zemër në daj Ismail të sëram, Allah e spravaj tha fere kur ban për mua. Mës gaboni me shlu zemër, asë në vlat, asë në pare, asë bështet, asë në shtëpi, kur gjo, me mos, me desht, edhe me mos më orej, me karar. Po, unë bëllin nga të në vetë vetë Jakubi, dhe filloj me qajt halët Allahu Gjereshanu. Kale, inë me eshku, bethi, vë husni, ilë Allah, vë alemu, minë Allah, ma la ta alemun, kur jerë kilojme se qështu pas ka ndodhë, edhe bunjamin në pjanalin, tha unë e halët e mija, gale dhe dirtët e mija, unë e vetëm Allah në kaj, mo me juve, mo nuk i kaj mo, ju mo më shkatrut mua, unë e vetëm Allah, edhe kjo do të me qenë adres dhe ullëzim që do kuna për neve. Kur kide një halë, me grënë tane, me nënën tane, me vladë, me në punë, mos i kaj me njerëzit, se njerëzit nuk di më të këptu, kaj me Allah në Allah e di ma smiti, edhe pëse ta dizenën, shpitin, për kur ta qojsh të i ka të dëshirë me një Allah për teje, sikur që e thëta e fjale e poplët, pa qojtë fëmija, nana, nuk jep, nuk jem qupsht e vladit, do me një pak zonën tanë, do me një Allah duke thonë, ja Allah, ja Rab, ja Gafur, o Zot, a i më shërshën, se ki arrua, se ki përmin Allah, vetëm, vështë pasurin, apo, dishka nga ana materiale. Tha, piklimin, mërzijen, dhimbjet, ja paraqes vetëm Allahu Gjeleshanu. Në fjarët e ti që ka thonë, ja Asefa la Jusuf. Ah, miri unë për Jusufin. Kjo, edhe pse në ato qaste, a i kishte marë lajmin e humbjes, se Benjaminit. A i ta që ka marë lajmin e Benjaminit, për kujtoj Jusufin. Sun për mund dhimbjet e këtyve, ndaj dhimbjet Jusufit a.s. Jusuf e thëmë kishte humbur, para 20 viteve, kjo të regon edhe njerë dashurin të sinqirë, dhe vendin që e ka zonë Jusufi në jetën e Jakubit a.s. Aja që e shtonte edhe më shumë dhimbjen për humbjen e Jusufit ishte ndjenja që fëmijët e ti kishen gënyrë mbi arsyen e vërtet. Veç kësaj Benjamini dhe Jusuf a.s. ishen vlezër të një nane dhe prezenca e Benjamit ishte ngushëlluese pas humbjes e Jusufit a.s. Ne e tregun se Jusufin dhe Benjaminin Jakubi ka pas prej një gruje tjetër. Këto tjerë me gratë tjetër. Andeni ka përkushtim Jusufit dhe Benjaminit, se i pa dek nana këty dhe. Kur humë Jusufi, munoj keme kompenzu baba vetë në përmet Benjaminin. E përkëdhek të Benjaminin, duke minu se këtë ras, është e përkëdhele dhe Jusufit. Tash edhe Benjaminin, subhanallah, sprovë përmi sprovë. Ha? Duke humë bërë dhe Benjaminin, i duke sukur se ka humë bërë Jusufi, e samë për së dytën e. Njërë mupi Jusufi, tash për zdyti mupi, subhanallah. Unë bja Jusufi të asem u bëshak se një ngrumbull i fatkecive dhe vuatjeve të një pas një shemi vishen Jakubi të alesram. Për këtë, a i rënkoj duke përmendur emrën Jusufit kur dëgjoj unë bja një Benjaminit.
O lëzët e dashur, kam të regu në disa dirësa, se Allah shumë e ka sprëvu Jakubin e Selam. Mirë pa atë shumë që ka sprëvu Jakubin e Allah Gjereshanu, Jakubin e Selam ka të regu, ka manifestu mendit mirë për Allah Gjereshanu. Sa që mu, sa lësëm, ka gjerëzu shumë, ka thonë, o Zot, shka është, nuk ka libra që se ke përmin Jakubin e Selam. Në qdo libra ke përmin Jakubin, pse o Zot, ku që do nërësia, ka thonë Allah, ja, Musa, qdo arë që kam sprëvu Jakubin, Jakubi ka pos mendit mirë për muhe. E sprëvojshë me një smogër, aj, nuk dështoj ke, nuk është gënjej ke, kishë mendit mirë për muhe, ndaj Allah Gjereshanu. Kush e ka dukush për neve këtë edukat? Kush fokësit të rbije? Kush e ja avancu në shpirë tre shto për Allah Gjereshanu? Neve më nërë një sprovë bë njërë thunë, Subhanallah, pse më gjekë shpija? Qarë faj ka batën e pata? Pa Allah nëse na mere vladin, pse mu ndodhi e vladin më ma marë Allah? Pse këto ndodhin? Se kena mendin të keqe për Allah Gjereshanu? Pa të kishmi kultivu, edhe mbir, edhe me ujit, mendit mbir për Allah Gjereshanu, kur s'kishme menu? Pa Allah nuk në sprovon vetën se ka dishka. Në heket keqen për një të mirë. Kjo në gjonsë ose smunjët e kancerit. Ta heka të venin, ama të pastron. A? Mendimi mirë për Allah. Si do mos kohën tonë. Ato që e vunjë prej stresit, prej depresionit, prej angthit. Ato ilaqit gjitho kush për juve nëse ka dhe një shok apo mik. Min njerë hepja. Thujt kish mendim për mirë Allah në Gjereshanu. Min një kur të i voje. Shtoj dozën e mirë për Allah në Gjereshanu. Kret problemet. Qka? Delet, krejt shkrijen nga zemrimi madh dhe të qajtur të shumë. Jakubi e selam ju zbardhën syt dhe humbi shikimin. Syt ishen zbardhur prej piklimit. Duke kajt ju zbardhën syt Jakubi e selam. Aleikum selam, rahmetullah. Piklimi ishtë një ndjenjë zemrimi, të cilën njeriu nuk mund të mposht. Është pikrisht aje që ndodhi profetit Muhammedit a.s. kër e vdic djallit i Ibrahimi, ju e dini rastin, ha? Tregon Enes ibn Maliku, hyra me të dërgurin Allahot në dhomën kundullet Ebu Sejf el-Kajni, buri i mëndeshës së Ibrahimit. Profeti a.s. e mori Ibrahimin e puthi dhe i mori erë. Më pas u këthim sërish dhe gjetëm Ibrahimin duke dhonë shpirt. Muhammed a.s. fillua të rjedhin lotë. Abdurrahman ibn Auf e pyeti, tha, oj, dërguri Allah, edhe ti kon, edhe ti, më tha, kjo është mëshirë, o Abdurrahman, me kajtë për e vladit tanë që kanë drujet, është rahmet, ka thonë. Abdurrahman e pyeti, edhe ti, dërguri Allah, kjo është ta? Thotë për nga meri Allah, syri lëton, zema piklohet, por ne nuk themi vetëm shka, e knaqë Allah, vdekja jote o Ibrahim, shumë për në mërzit dhe në piklon. Ashtë njësën e mbrenqëm. Për të dhe Jakubi shumë ka kajtë për Jusufin që ka upë, qasit kajtë me dhe, ju pas kanë zbardhë. Këta e transmitoni me në Bukhariu. Pas Jusufin e selam, u prezentua me vlazët e ti. E pyti mbi babon. Babon e vetë. Ata i treguan se baba, po, gjallë dhe kina babon. O, Jusuf, e vdajon. Mirë po, ka një defekt. Nuk shë baba. Është qëru për ty, e... Jusuf e selam e o që këmishën që kështë e veshtë dhe tha, shkoni me këtë këmishën timen dhe hedh një aftyres babës e aj me lejnë Allah e të kam e pa. Surë Jusuf a jetë në të tre. Kjo këmishë të cënë Jusuf e selam e kështë e veshtë dheri në atë qastë dhe që kështë e erën e trupit ti, do të këthejet shikimin, ka bja këthi shikimin babës vetë Jakubit e selam. Rëthimit të shikimit Jakubit, thot komentatori Kuranit, El Elusi, një djetar i njohërit e fësit, ka thonë me këtë rast mund të thuët se Jusuf e selam e din të bregën e babës e ti dhe se shikimin nuk ja kishte marë vetësem piklimi madhë dhe të qajtojt dhe i dhërimi për gjallën e vetë, duke hedhur këmishën e syve dhe duke ndjerë erën e trupit e Jusuf e selam, pa dyshim se kam ju lëtsu dhimbja, pa dyshim se kam ju lecu dhimbra dhe kjo kam e gzu shumë për te mase edhe kam jorë shpresat babës. Kjo kam e ndiku drejt për drejt në përmisimin e gjendje shpirtrore edhe kam ju këthi shikimi babës. Kështu ka komentu këtë djetari. Gjatë rrugës, përdesa karavani u afroke me vlazit që mbani në dorën e këmishës Jusuf dhe selam, avër shpijes vetë, Jakub dhe selam i drejtojt familjes, ka thonë, inni e gjithu rihat e Jusuf, karavani vinë të rrugës prej
Pre Egjiptit në Palestinë, thonë të Jusufi, unë jam të një, jam të nuat, erën e Jusufit, gjalitem. Edhe pse ju po më thoni, a be, ti kanë më tufbe, ti kërkon s'kaneve. I thoshen ato mesat, o, pap gjysh, për Jusufi për moti për ka upti, alaj për mena, të të marun jam të një erën Jusufit. Njëri mirë, shokit dhe mikin e mirë e një larkë. Andaj thuhet muslimani mirë, hakika që është i drejtë, para se ma Ramazani 2-3 muaj e nuat Ramazanin, sikur se Jakupi ka nuat gjelën e vetë. E musliman të kalpë, sikur që jemi na, në asë ditën e Ramazanit nuk e një në Ramazanin. Ha? Si na të nuat në era që shqit e ratë këshia, nuk ka zorven. E musliman e mirë e nuat 3 muaj para se ma rkua. E një, sa shi pasër, i ka pluqët që thujmi na, pluqët e mira. Ha? Sigur se një vlanë dhe kësë vhanalla për më shkënit. Thët më shkënit kër gëzonë më sunti, kër jenë na për male, se dhe mos kër ka ato pishat në otin. E shka bojnë? Ma thëke masi gjest atraktiv. Thëke, kër ta shofin pluqat dhe më shkënit, malin, edhe ato pishat, ati shka po bëjshin, ha, tha jam njësit më shu aplaus, me zveti, tha që shtojmë shojnë, tha më shkënit. Gëzonë, edhe besimdari gëzot e shetë me herët punë. Gjatë rrugës, e nuati baba vetë Jakupi a.s. kanë se Jusuf a.s. gjallë. Me gjithë distancën e largët mes Jakupit dhe karavanit që banë të këmishën e Jusufit, a e ndinë të erën e të birit vetë. Kjo ishtë një ndër mrekullit mëgjizet më të cënë e ka privilegju dhe ka ndëru Allahu Jakupin a.s. Jusuf a.s. që ndroj i largë babës e ti 22 vjetë. Ama se arroj, 22 vjetë. Rethajetit që thotë Allah në Kuran, kur erdhë sjellë si i lajmit, të mirë dhe avuri këmishën e ftyrë, ati ju këthi, qka? Të pamurit. Vetë të maj që patro të lojmi dhe këmishët, ja he dhe, ja kupin të ftyrë, ju këthi ma, ha? Kështu, komendatos i Kuran ka thënë, thua që vloj mëj madhë, që quat Jehudha, ishte aj që ja udhë këmishën e Jusufit syve babës. Gjithashtu thua që aj ka thënë Jusuf të selam, isha unë, aj që ja dërgova babet këmishën tënde, me gjak të rejme dhe i dhrova. Do t'jep unë aj që ka me dërgu këmishën të onde, me qëllëm që ta gëzoj dhe t'i këthe qikimi babës. Se unë e në konë shka që e ka me dhru babën tanë, a? Se unë e pa të rejtë. Se e dini rastu e ka po rejtë, ka thonë këmishën, që e këmishën gjelita një sufit, që e ka angër uki. Andaj du me kompenzu me bësh pagim, a? Ke farat, t'ja mund e shka që t'gëzohet, cikur që ka i dhru. Dhe thuhet kjo fjallë, gjithmon që i dhru babën, t'u dhe mbar një gjest dhe babë, dhe një vepër, dhe një punë, edhe me këthy minjer me gëzu babën. Ma dje dhe dhe një punë të madhe, dhe nëse do me po dhe një punë të madhe, palin e babës, e ki i dhru? Ja, është një rasë, e dini kur njëni është largu prej babazet, ka desh me shkun gjatë, baba se kalon, edhe i ka thënë ja Resulullah, unë e dula prej shpisë, dhe isha me shkun luftë në prezondu me juve, mirë për baba nuk më shlonte, edhe dula, a i mërzitur, ka thënë shko, gëzoj, sikur që i ke i dhru. Baja qefin, me të mirë, më shë aminjen që të more leje nga ty. Me njerë pas Jakupit a.s. e more erën e këmishës Jusufit, u këthi u shikimi si pas urdhit dhe vullnetit Allahu Gjeleshanu. Koa, koa, kam betë koa, ja, për njëtësi. Ska metë. Ja, atër e vazhdojme në gjumohan tjetër, nëse e gjeli ban sabër, aroma e fëmive tanë. Sikur se ka nuat Jakupi, erën e Jusufit, këna me shukur na babalartë, tanë që jena prindër. A nuat me herën e fëmive tanë. Nëse në atëmi, shenë pozitive, ti për do shë e vladit, ti pas ke dhimë shmëri dhe jafër, për ndryshe, neve dhe ka një ke vlad për e dorës tonë. Lusë Allah në Gjeleshanu, Gjelle Gjelalu, Allah të nëmsoj nga libri vetë, nga gjarët e Kuranit, nuk ka sen më të mirë se me përfitu mësime, mesajra dhe shkollë nga tregimet kuranore. Lutë e jo në fundit është, walhamdulillahi, rabbil alemin.